Kjo është një video e shkurtër dhe bindëse se si të kuroni ankthin. Çlirohuni nga ankthi. Jeni lodhur duke u ndjerë të mbytur nga ankthi? Dëshironi të rifitoni kontrollin e jetës suaj dhe të zhbllokoni një ndjenjë qetësie, qartësie dhe të mësoni formulën e lirisë, çlirimi nga ankthi? Zgjidhja është kjo. Lajmi i mirë është se ankthi nuk është një ndjenim i përjetshëm, siç mendojnë njerëzit kur janë me ankth. Me mentalitetin dhe strategjitë të duhura, ju mund ta kapërceni ankthin dhe të jetoni një jetë më të qetë dhe më të plotë. Pra, hapat të fuqishëm për të kuruar ankthin i gjeni në website-in tim ku kam përgatit një seri videosh dhe kam shpjegu hapat specifik të cilët duhet marrë për t'u çliru nga ankthi. Pra, linkun mund ta gjeni diku këtu, por edhe website-in në profilin tim. Ju falemnderit dhe mirupafshim.